Nëse ti zgjohesh në orën 3 të natës, atëherë është mirë që të dëgjosh deri në fund këtë material, për të mirën tënde. Mire, do pyesja dikë nga ju. Kush për jush zgjohet në mesin e natës, pra në orën 3? Sepse mesnata nuk është në orën 12. Jo, në 12 sepse e ka shpikur njeriu. Por ora e vërtet e mesnatës së gjumit të njeriut është ora 3. Tani ju do të tregoj disa sekrete që duhet të dini. Ndiqeni me vëmendje për të mirën tuaj. Kush është rastësisht e di bëj like faqes që të shihemi sërish, nëse nuk e ka bërë ende, dhe ju faleminderit për herë që jemi bashkë. Në vitin 2016 njoha një zonjë, Antonella Ferrara. Dhe kjo zonjë është vajzë, është vajzë, por është një nga ato që është nga ta njerëz që ka bërë rizgjimin e madh. Dhe do t'ju them se përse. Atëre, pikë së pari, duhet të dini që, si ju thash dhe më përpara që hapa këtë video, mesnata për njeriu në momenti që flet gjumë nuk është ora 12, por është gjithmonë ora 3. Do t'ju them se përse. Në qoftë se keni vënë re, njeriu fle rreth orës 10 dhe gjysmë maksimum 11, dhe pastaj fillon dhe zë gjumi. Deri në orën 12:30, gjumi le të themi që është pak i lëkundur, por pastaj fillon gjumi i rënd deri në orën 3. Dhe në orën 3 ndodh diçka. Ka shumë njerëz që zgjohen pikërisht në orën 3. Dhe ora 3 është, siç ju thash, është ajo gjysma e kohës që ka harxhuar njeriu të gjumit, sepse pastaj fillon. Nëse bëni llogarin, pra flini në orën 11, për shembull 12, 1, 2, 3, që janë 4 orë. Dhe nëse do vazhdojmë pastaj, i thon nga ora 3 e tutje, 4, 5, 6, 7, 4 orë tjera. Pra, mesnata për gjumin e njeriut është ora 3. Kjo nuk është psikologji, është fiziologji. Pra, kjo është fizika e njeriut. Dhe mesnata, bire, ka shumë njerëz që nuk flen në mesnat, po fillojnë dhe flen nga ora 12 e natë, se pastaj derivon. Tani, çfarë ndodh me njeriu në atë kohë? Pikërisht pra, sepse nga momenti që njeriu është futur në gjumin REM, pra gjumi ai le të themi ku subkonscienca fillon edhe mbizotron, në orën 3 ka një rizgjim, dhe rizgjimi e bëhet pikërisht për në disa njerëz që është si një zile, do t'ju them pastaj për Antonellen, por do më dëgjoni pak këtë, është si një zile që të rizgjon, por nga se të rizgjon? Tani po ja u tregoj. Antonella, kjo vajzë e re, që në atë kohë ishte akoma mere, por ishte akoma e çoroditur dhe nuk dinte se çfarë po i ndodhte, dhe zgjohej gjithmonë në orën 3. Disa pyetje që i bëra ishin për shembull që si është e mundur që ti gjatë ditës ke disa, si mund të quhen, jo halucinazione, por disa prezentiment, si quhet, prezentiment, nuk e di, nuk më vjen në shqip tani, me fjalë disa gjëra që përpara se të ndodhin ti i ndjen. Po nga e di ti, i thash unë, sepse jam magjistar, bëja shaka. Jo, të lutem, i thash në telefon ishin, dhe i thash disa gjëra që ishin të rëndësishme. Dhe gjëja që më bëri përshtypje tek ajo ishte që ajo pasi zgjohesh në orën 3, shkonte në frigorifer, pra shkonte zbriste poshtë, shkonte në frigorifer, rrinte në divan pak dhe e zinte gjumi shpesh në divan. Dhe kjo për një kohë të gjatë. Por i thash pasaj kush ishte e vërteta. E vërteta është që në një moment caktuar të jetës, disa njerëzve, jo të gjithve, por disa njerëzve u vin një lajm, ose një lajmëtar, ose diçka që e zgjon. Nuk e zgjon dikush që është, ku them unë, një alien apo ku ta di unë. Jo, e zgjon vetë në ndërgjegja. Pra, ajo që ne nuk vjet në funksion gjatë momenteve të jetës, por vjet në funksion gjatë orareve të gjumit. Pra, nga momenti që ne jemi në gjumin REM, nga i moment fillon dhe zgjohet kjo subkonsciencë, okay? Dhe
jo zgjohet, ajo është gjithmonë aty, por ajo do kërkon që të vihet në kontakt me këtë njeri. Çdo të thotë kjo? Sepse në këtë periudhë, jo vetëm planeti, por gjithë universi dhe le të themi dhe fusha magnetike e gjithë universit po pëson një mutacion. Dhe në këtë mutacion, as vetë koshenca, as vetë njeriu nuk e di se që po ndodh diçka, por nuk e di se çfarë. Dhe kërkon një shpjegim, por shpjegimin kush do ja jap? Kështu që bie në kontrast ose vihet në kontakt me ndërgjegjen e njeriut. Pra, si mund themi, ajo pjesa e gjumit, okay? Sepse ne jemi të ndërgjegjshëm si do qoftë në gjumë, ndryshe nuk do të jetonim. Pra, ka disa që janë të ndërgjegjshëm, ka disa që nuk e din fare që ekzistojnë gjatë gjumit, por gjithmonë shikojnë ëndra. Megjithatë ti je dikush aty në ëndër. Pra, është një pjesë tjetër e koshencë e ndërgjegjes tënde që ti nuk e njeh, sepse bën pjesë aty ose ndonjëherë. Nëse keni vënë re, ti ai që je në ëndër, je krejt ndryshe. E keni vënë re, ka shumë njerëz që janë ndryshe në ëndër. Nuk janë të ndërgjegjshëm që thotë un jam për shembull Nadiri dhe po bëj këtë. Jo. Por nuk din si në ëndër, nuk din si e quajnë, nuk di se çfarë po bën, bile është i frikshëm ose nuk është i frikshëm. Ku në jetë reale është e kundërta për shembull. Gjatë gjumit mund të ketë frikë, por gjatë jetës reale nuk ka frikë fare, ose anasjelltas. Në gjumë ka frikë, por në jetë reale nuk ka frikë. Ose anasjelltas edhe njerë. Nuk ka frikë në gjumë dhe ka frikë në jetë reale. Pra, këto janë ato kontrastet që, si që thash, që të dy karaktereve që mund të quhen, ose të dy ekstremiteteve të trurit njeriut, ose të karakterit njeriut, që kërkojnë të vijen në kontakt, sepse duan që të stabilizojnë një kontakt mes tyre. Sepse afrimi i këtyre forcave, pra të mendjes, bën që të mbijetoj ai trup, pra ky njeri, sepse kërkon një udhëzgjidhje. Pra, në qoftë se ka disa frekuenca që ne nuk i kuptojmë, sepse ne jemi njerëz, sa njeh njeriu, po thuaj 0. Sepse njohim vetëm 4% të universit. Kështu që pjesa tjetër që është në ndërgjegja është ajo që ne ose që është në gjumë ose që shkon tej dimensione, sepse për shembull ka njerëz që shkojnë edhe në astral, në astral, më falni, do thoshe në abstrakt. Shkojnë në astral gjatë gjumit. Ç'është astrali për ata që nuk e dëgjojnë për herë të parë? Në astral quhet që ata janë koshient kush janë dhe shkojnë në një vend tjetër, në një dimension tjetër, në një tokë tjetër. Bile kemi një njeriu ton që ai shkon nëpër planete, shikon planetet, shikon hënën, shikon diellin nga afër në gjumë. Pra është diçka tjetër, por ai është koshient. E di që kush është në gjumë, bile ka një emër tjetër në gjumë, etj. Pra kjo është ajo pjesë që mundohet që të vihet në kontakt me jetën e njeriut që bën gjatë ditës. Pra, me ndërgjegjen që ti ke gjatë ditës, ajo që ti ke gjatë natës, duan që të vihet në kontakt. Dhe nga ky moment, nëse ti mund je i gatshëm për këtë, pra kupton që po ndodh diçka dhe je i gatshëm që të hapësh dyert e këtij kontakti, nga ai moment fillon dhe ndryshon. Pra, ke një ecuri tjetër, në fakt, edhe kjo zonja, pra Antonella, që nga i moment ka filluar, është futur në një tjetër nivel. Është një vajzë e zgjuar, është e realizuar edhe në jetën e saj, pra me kalimin e kohës u realizua. Mirë po, ajo që është më e rëndësishme, ajo donte që të kuptonte se çfarë ishte ky kontakt mes asaj bote dhe kësaj bote. Dhe tani është hapur mendja e saj dhe është futur në një tjetër botë, pra në botën e njohjes, sepse të njohësh botën nuk është e thjeshtë. Të gjithë jemi këtu kalimtar, por të jesh kalimtar dhe mos të njohësh asgjë nga jeta që ti ke bërë, është sikur ti të mos kesh ekzistuar fare. Kështu që unë them që gjatë jetës njeriu duhet të njohë. Dhe kjo vajzë është bërë një nga njerëzit që njeh vërtet, sepse tani ka filluar studion, ka shkruan libra, etj, bën konferenca. Pra, nga ai moment filloi që ju hapën dyert e ndërgjegjes dhe të reflektimit. Pra,
E në qoftë se dikush nga ju zgjohet në orën 3 të natës, të mbani mend që është në një pjesë e trurit tënd që kërkon të vihet në kontakt, ajo që është një gjumë, kërkohet të vihet në kontakt me atë që ti ke, pra me ndërgjegjen gjatë ditës. Sepse e di që po ndodh diçka dhe kërkon që ty të ndihmoj që ti të njohësh botën dhe të kuptosh se ku ke jetuar dhe të kesh një evoluim psiqik dhe trupor. Dhe ajo zgjidhja që bënte Antonella, që shkonte për shembull në zbriste, futesh në frigorifer, pinte ndonjë gjë dhe shkonte në divan, është zgjidhja më banale, sepse në momenti që ndërgjegja kërkon të futet në kontakt, ti nuk do t'ja fusësh gjumin, por të gjesh zgjidhje. Pra, të mundohesh që të komunikosh. Çdo të thotë kjo, ti nuk e kupton me njëherë këtë, e kupton pas një farë kohe. Pra, këtë ndërgjegjësim, çdo të thotë. Pra, në momenti që ti kërkon, në momenti që zgjohesh në atë orë dhe kërkon që të kuptosh se çfarë po ndodh, nga një moment fillon që i ke hapur dritaret ndërgjegjës, pra dijes. Dhe dal nga dal duke u informuar në çdo lloj fushë qoftë kjo, ti merr më shumë informacione dhe informacionet janë baza e jetës, sepse siç kemi thënë, informacionet janë dije dhe dija është pushtet. Kështu që kjo blen në radhë të parë presurinë gjatë jetës, por ndoshta mund të kesh edhe një dhuti që ti nuk e di. Pra të kesh një mënyrë komunikimi me njerëzit dhe kjo mund të ndihmojë në jetën tënde në çdo aspekt. Pra në çdo aspekt të punës, për sa i përket dashurisë, të çiftit, të familjes, etj. Pra nuk është keq që të hapen dyert e ndërgjegjes kur ndodh ky fenomen. Dhe ka disa studiues që thonë që ndodh pothuajse gjithë, por në një segment të jetës të njeriut. Pra, për shembull, mund t'i ndodh dikujt, mund t'i ndodh nga mosha 25 deri 27 vjeç, dikujt tjetër deri nga mosha 30, 31 o 35. Pra, sepse ndodh shumë shkurtë, ndodh maksimumi 2-3 vjet, maksimumi. Dhe nuk ndodh gjithmonë. Ky problem i zgjimit të orës 3 natës. Dhe është sikur të bën thirrje, nëse ti nuk arrin që ta korrigjosh, okay, ndryshe fle gjumë sërish, ajo pjesë. Kështu që doja t'ja u thoshja sepse është tepër e rëndësishme, nëse dikush nga ju kërkon rizgjimin dhe kërkon që të shkojë të evoluojë dhe të hidhet në një tjetër dimension, pra të ndërgjegjes, të ndërgjegjësimit dhe të dijes, ky është momenti i dur nga momenti pra që vihet në funksion dhe zgjohet gjatë natës, gjithmonë në mesnatë të orën 3 të natës. Unë ju informova dhe do të dëshiroja kush prej jush zgjohet në orën 3 të natës, ose ndoshta ka edhe në një orar tjetër, më thoni, shkruani dhe do t'ju lexoj. Dhe dëgjohemi shumë shpejt. Ju përqafoj, natën.